Kush u ka dhënë mësim në shkollën fillore? Në shkollën fillore, më unë kum pas një mësues, Vangjel ma ka fkat pishët na e ka tije. Vangjel, po. Vangjel dhe ka pas emrin. E dhe në Serbisë ma fot dëmuan e fkati se këto nuk ishte profesor të esë Shqipnaja, që na mësoi neve. E më sa ne u bë shkolla e Serbicës, e në ato ata i njofta në nevojën e për aty profesor të mësojnë qollët në inajo. Po. A e të ka qenë Mahmud Dumani, ka qenë do qirë, to më shto Salomi, këtë pishëpnaje kanë qenë, se ne nuk vi pas shkolla. Në ina, Po. ajo është 70 vjetë të Shqipnaje ka pas, ata na kanë. Unë kum pas një profesor, Vangjel ma kanë fkat. Në ina, kështu, pishëpnaje ishte. Ama mu vra në shtrem, erdhën familja e Gërkohun, në Shitov. Ma e ma, mo një kushërajmë ka të ftojnë dhe fat, a e ne vetëm e kum pa në Zhubrin shimit me lonë në krotke. E ne, a e kërkoj buk. Ne kishim marrë buk, se kishim blu ke mullejnin në Zhubrin, se s'kishte të na shyja, i sa ishte partizan. Shkom kajt na shpëtue, ne ne jo. Po. Ne botëm i prom një ca buke, ai me mitolezin duhës, se ishe baba Saqa që ka pas mitolezin. Ai ishte pi premke, ishte i babës Qanjuk, Lika. Likës, a? I Likës ka qenë, ha? Ama ai ishte profesor na njifte neve. Ne shkom për shpe lomi këshërim, ma i mos ishte i prom ca buke, ja dhafte, jeni shkruajnë e mu u vra në shtrem ta i gjali që ishte. Ne mësosë kishim, Vangjel na e shkruajnë. Ky Shqipnaje ishte. Edhe në familja e Gërkon, po tha ne nuk ka. Ko të këtoj dysa, i ka shku në Sërb, e qatë disa që u vranë, e ne edhe në familja e Gërkon, ky Shqipnaje, nuk ka tha ne mo këto kene ja. Ma të qenë u bi, të thonë se qysh i kanë thonë qatë. A qysh mame në pi kushteve në atë kohë, kur ke mësau ti? Si kanë qenë kushtet? Po kushtet të dëftoj, tuke ne nuk ishim, ka ne për Shqipnaje na ka mësau profesor. Në ina jo. Po. E për atine mësaj u zonë të mësonë t'jonit i mësonë, bon profesor Serbisa hapi një fakultet të qeni, të bon mësau, sa ma të utën më unë e pi Geshnejtë, në Pizajaze, e petë që atoj mara unë, e në që ata i mësonë, thanë hap një shkollën, e në ta ata ishin pi Shqipnaje. Do me thonë, pi Shqipnaje kanë qenë mësau. Pi Shqipnaje kanë qenë profesorët e parë që na kanë mësau neve, nuk mi pas ne këto. Ne? Po. E në Serbi, të pi Serbitën tani, dysa matë zotit i bën profesorë aty një. Që këtë të i, e ne mësaj nuk hap, 8 vjeçara u hap në Serbi, vetëm 4 vjet kishim shkuar. Nuk isha e pestojmë sa ne u hap në 8 vjeçara. Mësoshte në Serbi. Kush ma rëmë sa dysa petoj, ma në dokuse u bën në mësaus. Se s'kishte, profesor nuk ishim ne. Ne i ne jo. Nuk kishte, da. Pa shkolla, mi qenë, s'mi pas kush. E mësa ne u bën Serbit që ata që erdhën pi Shqipnaje, që i na mësojnë neve, Si e ke kujta mësosin? Mësojnë shumë i marë, shumë i të tut na mësoj marë. Në ne, Do me thonë, ju je mani men se ai e marë me në ne, që në shte e duhen me të për në mante, të bën një bela, ma ta ishte në duhet, të ishte ba, kësa e ba të një topër në duhet, ta të të kështu. Nuk ta ka vrarë, që ndaj njëna do të të pak e vreshën, e pak për fluk, dhe ma na treja miste të bëjmë prapë të mësuem. Në Për të mësau. Ha, për të mësau, kështu ka qenë. Po, Ne, ne, e qatë. për shumë e. Ne, ne, ai ka qenë pa ai, mu vra në strep. Morë mitolizin, pi prem ke ishte një, e vër një basaq. Ai ishte ma i përgatit, Vangjeli, për këta panë. Ma i dinte. Pa ai ishte jesë pi Shqipnaje, Vangjeli. Se ata kishin shkolla. Pi atje kishim ne, për këto nuk kishim profesor. Shefe Selomi, Mahmud Dumani, këtë për atje, e mësanej, tu i mësau në Serbisë, dulën e për këto mësanej, ata i përgatitën. Për të pas ne të kina, Serbica hapi. Ama u bon që ata, ma po Dumani do tjerë ishin, që ju do hapni shkollën që ky profesor, ky do bëhet, ne dhe ne i film do të përgatisim me në mësa i dulën e për Serbisë, dysa, po mësojnë në Serbicë, u hap 8 vjeçarja. Ama në Pizaja se vinë, për Geshtoj se vinë mësojnë aty. Ama ata u bën shkaktarët të Shqipnajes. Se ne nuk ishim, ne ne jo. E ne qatë. Shumë faleminderit. Ne ne. Po, kanë donë Shqipnaje, kanë donë trup, mos e harruan. Se shkolla ku të vesh. Nuk mi pas ne, gjithmonë na kanë shty, na kanë përqa.